20 fëmijë në Memalia janë prekur nga lia e dhenve ose si shnihet ndryshe në gjuhën mjekësore varicela. Këto janë raste të konfirmuara zyrtarisht, ndërsa flitet që është dhe një numër edhe më i lartë. Nga 20 fëmijët e prekur, 15 janë në shkollën 9-vjeçare të qytetit Nimete Progonati dhe 5 prej tyre në Kopshtin Pran. Procesi mësimor në këtë shkollë ka vijuar normalisht, ku kanë munguar vetëm nxënësit e prekur. Edukatoria e Kopshtit shprehet se fëmijët që kanë shfaqur sëmundjen e lis nuk kanë ardhur në Kopësht. Po, edhe në Kopshtin tonë kemi pasur raste të sëmundjes së lisë tek fëmijët, i kemi identifikuar, kemi njoftuar prindrit dhe që në atë moment fëmijët nuk kanë ardhur më në Kopësht. Sa raste mund të konsiderojnë? Sa fëmijë të prekur nga kjo sëmundje? 3-4 fëmijë kemi pasur. Në grupe të ndryshme. Në grupi 3, 2, 4. Lia e dhenve është ngjitëse e cila prek zakonisht fëmijët, veçanërisht ata nën moshën 12 vjeçare, e cila më pas transmetohet nëpërmjet ajrit, për shtymës ose edhe indirekt nëpërmjet rrobave apo sendeve që kanë në përdorim i sëmuri. Në fillim shfaq temperaturë dhe më pas puçra në lëkurë, që përthan pas rreth disa javësh. Sëmundja ka kryesisht karakter sezonal, dimër pranverë dhe e kalojnë pothuajse të gjithë fëmijët e vegjël.